eurodeputetia franceze Dominique Bilde dhe antare delegacionit e Parlamentit Europian për marrëdhënie me vendet e Ballkanit perëndimor ka bërë të ditur se ka dorëzuar një projekt rezolut për pozitën e serbe në Kosovë dhe Metohi. Bilde ka shkruar në Twitter se fati serbe në Kosovë dhe Metohi po përkeqësohet dita ditës dhe se vendimi skandaloz i autoriteteve të Prishtinës për të refuzuar hapjen e qendrave të votimit për referendumin serb të mbajtur në janar, njofton Kosova Online. Ajo tha se projekt rezoluta përmban zgjidhje dhe për manastiret serbe që janë në mbrojtje të UNESCO-s. Në projekt rezolutën të cilin e dërzojnë në Parlamentin Europian me 27 janar, Bilde thekson se propozon atë dokument duke marrë parasysh marrëveshjen ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës nga 19 prilli viti 2013 dhe marrëveshjen e stabilizim asocimit me Kosovën në datës 27 tetor të vitit 2015. Bilde rikujton se rezultata kuvendit e institucionet të përkoshme të Prishtinës e miratuar me 15 janar u mundëson serbe të votojnë vetëm me post ose përmes zyres ndërlirëse në vend që të votojnë me ndihme në misionit e OSB-s, gjë që është në kundërshtim me mendimin e përfaqësuesit e lartë të Bashkimit e Europian për punë të jashme dhe politikë të sigurisë. Kryetari i Kuvendit të Serbisë dhe lideri SPS-it Ivica Dačić ka deklaruar për TV Kurir se shtuqyrti i shtetit Kosovës i shpallur nga Prishtina është në shuarje të lehtë. Ai ka thënë se Serbia ka arritur të kthejë në rënd të ditës temën e Kosovës dhe Metohisë, saktësisht 100 shtete nuk e njohin Kosovën në Kombet e Bashkuara, pra 100 nga 193, nuk ka më shumë, kanë pasur 110, ne i kemi reduktuar të gjitha. E shtuqyrti i shtetit Kosovës që u shpall është në zhdukje të lehtë. Kanë kaluar 14 vjet, nuk kanë marrë njohje ndërkombëtare, shumë vende po heqin dorë, të rritë po largohen, tha Dačić. Ambasadori i Serbisë në Shtetet e Bashkuara Marko Djurić u takua me zëvendësim sekretarin amerikan të shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike Gabriel Escobar, me të cilin ka biseduar për çështje dy palçe rajonale dhe ndërkombëtare. Djurić ka shkruar në profilin e tij në Twitter se gjatë takimit ka theksuar se Serbia do të jetë gjithmonë e përkushtuar për paqen dhe stabilitetin. Një shkëmbim tjetër produktiv dhe miqësor i pikpamjeve me zëvendësim sekretarin amerikan të shtetit Escobar për çështjet aktuale dy palçe rajonale dhe ndërkombëtare. Vura në dukje se Serbia do të jetë gjithmonë e përkushtuar ndaj paqes dhe stabilitetit, duke parë nga e ardhmja synimet dhe arritjet e reja, ka shkruar Djurić. Presidentja dhe kryeministri i Kosovës Josa Osmani dhe Albin Kurti sot po udhtojnë për në Gjermani ku do të marrin pjesë në konferencën e sigurisë të Munichit dhe siç është paralajmëruar do të marrin pjesë në panele të shumta duke përfshirë edhe ngjarjet për Ballkanin Perëndimor, transmeton Koha Ditore. Kurti do të qëndrojë në Gjermani për 3 ditë ndërsa do të shoqërohet nga ministra e punës të jashtme dhe diasporës Donika Gërvala. Gjatë qëndrimit në këtë vend, Kurti do të ketë disa takime bilaterale. Zyra presidencës tha se Osmani do të merë pjesë në panele për të diskutuar çështjen e sigurisë, duke përfshirë zhvillimet në Ballkanin Perëndimor dhe sfidat me të cilët përballen kombet demokratike në mbar botën. Në dy vitet e fundit, rreth 15.000 shqiptarë janë dëpërtuar nga vendet që kanë nënshkruar marrëveshjen e Schengenit, transmeton Telegrafi. Sipas medieve, Holanda, Franca dhe Belgjika janë vendet që dëpërtuan numrin më të madh të shqiptarëve dhe dëbuara e tyre u ndalua hyrja në zonën Schengen për disa vite. Spanja është gjithashtu lart në listën kohën e fundit dhe numri i madh i shqiptarëve kanë problem me qëndrimin e tyre të palitshëm në Gjermani, ku shumë prej tyre i kalojnë 90 ditë për aq kohë sa mund të qëndrojnë për një periudhë 6 mujore, tha avokati Franci Nuri. Shqiptarin nga Kosova Bashkim Osmani është arrestuar në aksionin e Europolit në Kroaci me akuzë se është në kryet e një grupi kriminal që shet drogë dhe pastrim parash, raportojnë mediat e Prishtinës. Lezrit, Qazim, Burim, Bekim dhe Bashkim Osmani ishin në nënhetimin nga Europoli në operacionin Shqiponia Zez, shkruan Koha Ditore.
Si shtuat bëhet e ditur se ata prej vitesh jetojnë në Gjermani prej nga kanë shtrirë biznesin e tyre në Spanjë, Belgjikë, Holandë dhe vende tjera europiane. Vlëzrit Osmani u prezentuan në mediat shqiptare si biznismen të fuqishëm të cilët financuan UÇK-n dhe aktivitetin e ish presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova. Mediat europiane cilësojnë vlëzrit Osmane si një klan të rëndësishëm i cili transferon kokain nga Amerika Latine dhe vazhdojnë të shpërndajnë në të gjithë Europën. Mediat belge raportuan se në aksionin për arrestimin e Bashkim Osmanit kanë marrë pjesë 600 polis nga 7 shtete europiane. Moti sot gjatë ditës në pjesën më të madhe të vendit do të jetë me diell. Temperaturat janë mbi vlerat mesatare për këtë periudhë të vitit. Temperatura e mëngjesit do të sillet nga 2 gradë, kurse ajo më e larta ditës deri në 18 gradë Celsius.